ka universitete që shpenzojnë si ai i Tiranës, që shpenzojnë 700 mijë euro në vit për të ruajtur godinën. Pra, një godinë e cila është beton armé, që s'ka brenda laboratore moderne, të cilat mund të ruajn shumë kollaj dhe me një sistem kamerash dhe nuk ka nevojë të ketë edhe roje të dera. Kështu që mënyra se si janë menaxhuar parat, prandaj them që ky është moment që pedagogët gjithë bashk, siç janë, të bëhen bashk dhe t'i thonë rektorëve që ju ose bordit administrativ edhe qeverisë, pse jo? Sepse edhe qeveria ka 4 anëtar në bordin e administrimit ku administrojnë lekët e universitetit. Ju keni e para nuk na përfaqësoni, e dyta keni shpërdoruar parat. Nuk na keni sjellë, për shembull, një pedagog nëse sot do të bëj një artikull shkencor me impact faktor, ai do të nxjerr parat nga xhepi, nga rroga që merr. Nëse do që të zhvilloj me studentët një film apo një dokumentar, do të marr laptopin dhe videoprojektorin me vete në krah, që t'ju tregoj studentëve diçka nga jeta universitare. Kështu që është shumë e vështirë nga ana infrastrukturore dhe kjo vështirësi në pag, kjo vështirësi duke keq menaxhuar parat, sepse unë them që ka para në universitet aktualisht, po nuk shkojnë as për kërkimin shkencor, as për shembull, unë po ju marr një fakt, këtë vit Universiteti i Tiranës ka bler 8 milionë 400.000 flet A4. Një pedagogu i takojnë 84 fije A4. Kur ne pyesim në ditë, kur ne pyesim pedagogët, a i argjon ti 84 fije A4 në ditë, thotë, jo, është e pamundur, unë s'kam parë A4 me sy. Po marr vetëm një shpenzim për ta zbërthyer dhe për të parë se si shkojnë paratë, më pas nuk shkojnë as te pedagogët, as shërbime për studentët. Dhe kjo situatë normalisht, prandaj them që nuk duhet parë për te pagës, për te rrogës, është shumë e drejtë. Nuk mundet të jetë paga e 2003-shit ku me atë 50.000 lekë, 60.000 lekë blie dy fishin e ushqimeve, produkteve, shërbimeve që mund të blesh sot.